Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirat. Olive. Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se po takohemi edhe sot këtu në Doktor Plus. Muaji tetor njihet si muaji i ndërgjegjësimit për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Për më tepër, kjo është një fushatë dhjetore ndërkombëtare që sunon të shpërndajë sa më shumë informacione dhe të edukojë femrat, madje edhe meshkujt në mbar botën, për rëndësinë e shëndetit në gjithë dhe cilët hapa duhet ndërmarr për të parandaluar përhapjen e kësaj sëmundje. Të gjitha materialet sot do të lidhen me këtë temë, duke treguar për hapat e nevojshëm që duhet ndërmarr për të parandaluar këtë sëmundje në fazat më të hershme, dhe cilat janë ato simptomat të cilët duhet të tërheqin vëmendjen e secilit prej nesh. Ndjekim materialin e parë dhe kthehemi për të vazhduar me intervistën kryesore për sot. Kemi dëgjuar shpesh për dukurinë e rritjes së qelizave në trupin e disa personave në mënyrë të pakontrolluar dhe jo normale. Edhe pse mund të zhvillohet duke mos transmituar asnjë simptom të hershme, kjo dukuri tregon për prezencën e një prej sëmundjeve më të rënda në organizmin ton, e që është kanceri, ndryshe njohur në popull edhe si sëmundja e keqe. Neoplazm dhe tumor malign janë emrat e tjerë të njohur për sëmundjen e kancerit. Kjo sëmundje është shkaku i dytë kryesor i vdekjeve në nivel global. Kanceri prej këtë dyja gjinit, mirë po në masë më të madhe, gjinin femrore. Kanceri mushkrive, prostatës, zorës së trashë, stomakut dhe mëlqis janë llojet më të zakonshme të kancerit tek meshkujt, ndërsa gjoksi, kanceri kolorektal, mushkërit, qafa e mitrës dhe tiroidja janë më të zakonshmet në mesin e grave. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, vetëm në vitin 2020 nga kanceri kanë humbur jetën afro 10 milion njerëz në të gjithë botën. E sipas statistikave të fundit të kësaj organizate, prej tyre më së shumti vdekje kanë qenë si pasojë e kancerit në mushkëri, duke e quar këtë numër në 1.80 milion, përderisa rastet e tjera me fatalitet kanë qenë si rezultati kancerit në zorën e trashë, në mëlqi, kancerit në stomak dhe kancerit të gjirit. Derisa në Kosovë, vetëm në vitin 2020 janë regjistruar 1.300 raste me këtë sëmundje. Krahasuar me vitin 2019, në vitin 2020 ka pasur një rënje prej 15% të rasteve me kancer në vend. Një lloj i kancerit që shfaqet më shumë tek gjinia femrore është ai i gjirit. Nga kjo lloj sëmundje, në vitin 2020 kanë humbur jetën 685.000 persona në mbar botën. Lloji i kësaj patologjie varet prej faktit se cila qeliza që gjenden në gjik kthehen në kancer. Gjiri përbëhet nga tri pjesë kryesore, e që janë lobula, kanali dhe indi ledhës. Lobulat janë ato që prodhojnë qumshtin, kanalet e bartin atë, ndërsa indi ledhës i rrëthon dhe i mban të gjitha së bashku. Shumica e kancereve fillojnë pikërisht në kanal ose në lobula. Dy llojet e kancerit të gjirit janë karcinoma duktale invazive dhe karcinoma lobulare invazive. Tek e para, qelizat e kancerit fillojnë në kanalit e gjirit dhe pastaj përhapen në kanalit e tjera.
ndërsa tek e dyta këto qeliza nisin në lobul dhe përhapën nga lobulat e tjera që janë afërindeve të gjirit. Por cilat gra janë më të rrezikuara nga kanceri i gjirit? Sipas të dhënave nga Agjencia Ndërkombëtare mbi kërkimet dhe mbi kancerin në botë, rreziku për kancerin e gjirit tek gruat rritet me kalimin e moshës. Moshat që më së shumti prekën nga kjo sëmundje janë 50 vjeçarët. Si zbulohet kanceri i gjirit? Kemi disa lloje të kontrollit për gjirin, ku hyn vetë kontrolli mujor i gjirit, ekzaminimi klinik i gjirit nga një personal shëndetësor, mamografia dhe eko e gjirit. Sa i përket rrezikut nga kjo sëmundje, varësisht nga mosha, preferohet të bëhen këto ekzaminime. Nëse jeni 20 deri 40 vjeç, rekomandohet ekzaminim klinik i gjirit tek personeli mjekësor çdo 3 vite dhe vetë kontroll mujor i gjirit. Nëse bëni pjesë tek moshat 40 deri 50 vjeç, preferohet që ekzaminimi klinik të bëhet çdo vit dhe të bëhet vetë kontroll mujor i gjirit. Ndërsa tek moshat që konsiderohen edhe më në rrezik që të prekën nga kjo sëmundje, pra ato 50 deri 70 vjeç, preferohet që të bëhet mamografi çdo 2 vite, ekzaminim klinik tek personeli mjekësor çdo vit dhe vetë kontroll mujor i gjirit. E pas materialit të parë që sa po ndoqëm, por i kthehemi në studio për të vazhduar me intervistën kryesore për sot. E të ftuar kemi doktor Ilir Kurtishi, drejtor i klinikës së onkologjisë pranë Qendrës Klinike Universitare të Kosovës. Doktor, faleminderit që pranuat ftesën dhe faleminderit për kohën që ndatë për Doktor Plus. Ju lutem, është kënaqësi me qenë këtu. Edhe më ndahet disa informata të cilat shpresojmë të janë frytëdhënëse për pacientët qytetarë të Republikës tonë. Doktore, përmendëm në fillim të emisionit, muaj tetor njihet si muaj i ndërgjegjësimit kundër kancerit gjirit. Po e fillojmë me pyetjen e parë. Çka është kanceri i gjirit edhe pse shfaqet? Atëherë kanceri i gjirit, pra si çdo formë tjetër e sëmundjeve malinje, është një lloj sëmundje e cila shfaqet për arsye të faktorëve të ndryshëm që ndikojnë atë, siç janë faktorët etiologjik qofshin ata të jashtëm apo të brendshëm, pra të trashëguar apo të fituar. Dhe me kombinimin e këtyre faktorëve pastaj vjen deri te një mutacion i një qelize në gjendrën e gjirit, dhe që kjo pastaj me kohë manifestohet me disa ndryshime të cilët lajmërohen në gji, duke filluar pra ndryshimet qoftë në vetë gjendrën, nëpër kanalet e gjirit apo diku tjetër në gji, dhe nëse kjo nuk zhbulohet si duhet me kohë, atëherë kjo mund pastaj të kalojë nga gjiri, të kalojë në entë limfatike, të cilat janë më afër gjirit ose në nën shqetull, dhe nëse edhe atëherë nuk identifikohet, ajo mund të kalojë përmes gjakut ose në limfatike, të shkojnë në organe të tjera dhe ta rrezikojë seriozisht shëndetin e femrës apo mashkullit, i cili mund të jetë atakuar me kancer. Pra, kanceri i gjirit nuk një mosh, nuk një gjini dhe zakonisht do të lajmërohet në raste të faktorëve predisponues, të cilët mund të ndërveprojnë me faktorët e jashtëm etiologjik, dhe kur bëhen këta bashkë, pastaj të shfaqen një sëmundje e cila mund të jetë shumë serioze nëse zbulohet vonë dhe nëse është e disa formave të cilat janë shumë malinje. Pikrisht, doktor, me që përmendët moshën edhe gjinin, do që kësha do shkurtimisht me undalë pak se cilat mosha preken ma shumë ose janë në të predispozuarat që të preken pri kancerit gjirit, edhe me undalë pak edhe të gjinia mashkullore, përshka kështë ndërsa është më e rral, po egziston. Po, do të më shpeshti moshat atakuara me kancerit gjirit, si kurse shumica tumoreve, janë moshat nga 50-60 vjeçare, femrat e atyre moshave, por në Kosovë është një pat jo bashkë mirë, se kove të fundit ne identifikojmë vajza të reja, apo nëna, apo femra të reja, të cilët ndërmoshën 40 vjeçare fitojnë kancer gji, dhe në ato raste sëmundja është më agresive dhe sëmundja mund të jetë dhe në stadit të avansuara, pra stadin e 3 dhe të 4, kur edhe menaxhimi saj kërkon një mjekim intenziv më të gjatë, kërkon një bashkëpunim shumë të madh mes mjekut dhe pacientit, dhe kur edhe format e mjekimit janë më agresive dhe më jo të favorshme për pacientin, por me metodologjitë e reja, me banat e reja, mënyrat e reja të mjekimit, edhe këto raste ne prapë po gjejmë zgjidhje. Edhe pse sot në Evropë, për shembull, femrat me kancer të gjirit e mbijetojnë këtë sëmundje,
dhe e kalojnë pa ndonjë problem të madh, pasi që ato zbulohen stadin e parë ose dytë, dhe realisht kur sëmundja identifikohet këto dy stade, ne me mjekimet tona që i bëjmë, se pacientin e shpallim të shëndosh ose të shëruar, edhe në këtë mënyrë pastaj ajo vazhdon me kontrollat zakonshme dhe vazhdon jetën e vet normale. Është e vërtetë që kanceri i gjirit nuk prek vetëm femrat, por prek edhe meshkujt, dhe zakonisht në 8 femra do të mund të jetë në një mashkull i cili mund të identifikohet me kancer të gjirit, edhe këto raste janë shumë agresive. Dhe ne kemi në klinikë tonë gati çdo vit dikun 5-6 meshkuj, 7 meshkuj mund të identifikohen ose mund të izbulojmë do të kancerin e gjirit, dhe i cili ka një prognozë jo të favorshme. Pra, mund të jetë do të kjo do të në zakonisht do të 100 femra me to, mund të jetë edhe një mashkull, po do të mënyra e trajtimit të meshkujt është e njëjtë sikurse të femrat, varësisht prej stadit të smundjes dhe varësisht prej statusit gjendjes vet faktorëve tjerë të cilët i kanë qelizat malignje të kancerit gjirit. Doktor, që ta kemi pak më të qartë edhe një dishkusit tonë, çka konsiderohet si fazë e hershme? Edhe deri në cilën fazë është më e mundshme të bëhet parandalimi i përhapjes së kancerit ndryshanjor si smundja e keqe? Atë kështu. Parandalimi është problem të ndodh, të mund të realizohet, po zbulimi i hershëm mund të bëhet. Do të zbulimi i hershëm bëhet me kontrollat e standarde rutinore të kancerit të smundjeve të gjirit ose me kontrollat standarde të gjirit, qofshin ato imazherike apo edhe tjerat ndihmëse, të cilët përkrasin imazherikët kemi edhe metoda ndryshme laboratorike. Pra në Kosovë akoma nuk kemi screening të gjirit, dhe vendet tjera të rajonit ka, dhe në këtë mënyrë me screening caktuar targetohet një popullatë caktuar, një grup moshe caktuar dhe bëhet një rutinore, do të një mamografi ose një ultrazo, dhe shifet se mos ka ndonjë ndryshim që ne me sy ose me palpim nuk mund ta vrejmë, por mund ta vrejmë me metodat imazherike dhe në këtë mënyrë pra mund ta zbulojmë smundjen herët. Zbulimi i hershëm i smundjes ose stadi i hershëm i smundjes llogaritet kur smundja është në gjiji dhe është më vogël se 1 cm, pra qoftë nga 1 mm deri në 10 mm ose 1 cm, kur ne me prekje, pra me prekje nuk mund ta vrejmë, po as nuk ka krijuar ndonjë gungë në gjiji të cilën mund ta shohim. Dhe kur bëjmë kontroll rutin, pra një mëmënja mamografi ose me një ultrazë, ne mund të shohim disa ndryshime të cilat nuk janë të favorshme ose nuk janë tipike për gjirin dhe mund dyshojmë që mund të jetë një problem më i madh. Dhe këtë mënyrë pastaj të vazhdojmë me ekzaminime shtesë dhe të vim deri te përfundimi i diagnozës së saktë. Dhe shumë herë ndodh që ne nëse e gjejmë këtë ndryshim i cili është vetëm në gjiji dhe është më i vogël se 1 cm ose sa më i ulët ndër 1 cm, mundësia që smundja të shërohet komplet është shumë e madhe. Por për fat keq në Kosovë ndodh që ne smundjen ta gjejmë stadin e 3-4. Kjo i bjen kur një femër lemërohet të mjeku atëherë kur ka dhimbje në gjiji, kur vren ndonjë deformitet të gjirit, kur vren një madhësi rritje të jo normale të gjirit, kur gjiri është i skuqur ose ndron ngjyrën, merr ngjyrë portokalli ose kur ka dhimbje në krah për disa kohë ose kur vren gjendra nën sqetull, të cilat pra po them për fat keq, ka femra akoma në Kosovë, jo vetëm ato që jetojnë në viset rurale, por edhe femrat emancipuara dhe të cilët hezitojnë me shku të mjeku me njëherë, po lejnë atë se ndoshta mund të jetë ndonjë infekcion dhe i cili me kohë kalon dhe në fund vjen do të një gjendje pak më të avansuar dhe zbulohet që kemi të bëjmë me kancer të gjirit i cili tash vetëm ka progredu. Sa kohë duhet, doktor, që të zhvillohet kanceri të kaloj, do të nga forma e lokalizuar ose nga forma e cila është do të më pak agresive ose është stadi 0-1-2, deri sa të kaloj stadin e 3-4 duhet spaku të kaloj mesatarisht gati një vit. Dhe do të femrat e mbajnë ato si akoma do të vedia është ne e tillë që femrat të mos i tregoj ose të fshe spari e mashtron themi kështu pushtimisht vetveten, pastaj edhe familjar tjerë dhe nuk shkon te mjeku derisa e shef që nuk ka zgjidhje tjera ku ose dhimbjet dhe konfori jetës ndryshon, pra nuk është e qetë, nuk është e rehatshme dhe vetëm atëherë shkon te mjeku kur me një ultrazë kemi pas në atë raste kur vetëm edhe me pamje
do të më vizuale ose me sy e kemi pa që ajo do të jetë sipas gjitha gjasave kancer dhe kur është bërë biopsia është konfirmuar që të kemi bëjmë një formë të avancuar të kancerit të gjirit. Pra format e lokalizuar të kancerit të gjirit janë ato të cilat mbesin në gji, janë të vogla dhe nuk janë diku tjetër. Ndërkaq format e avancuara të smundjes janë ato raste kur smundja do të ka përparu në gji, pra është një madhësi pak më madhe tumorit, kalon mbi 5-6 cm e deformon gjirin, apo mund të ketë kaluar edhe në nyjet limfatike të nën sqetullës, ato raste është stadi zakonisht i tretë i smundjes, apo edhe ka është edhe më keq, do të ka kalu në organet tjera, siç që në zakonisht mund të jetë mushkëria, mund të jetë mëlçia, mund të jetë truri, apo mund të jenë edhe eshtrat, dhe në ato rastin e themi se smundja është stadin e avancuar ose stadin e katërt. Sa ndikon, doktor, aspekti psikologjik edhe pjesën tjetër aspekti të ushqyerit në ndoshta që sa do pak të ndimoj kur smundja zbulohet në fazën e parë apo të dytë, të ndimoj që pacientët të rikuperohet plotësisht nga kjo smundja? Po, do të trajtimi smundjes është multimodal, pra nuk është e thjesht të kesh një smundje tjilë dhe ta mjekosh thjesht, po kërkon do të një grup ekspertësh të fushave të ndryshme të cilët du të vinë dhejtë një përfundimi sakt, një mënyrë e trajtimit e veçantë dhe një bashkëpunim shumë ngushtë ndërmjet të mjekëve të cilët e trajtojnë atë pacient dhe në këtë rast me qenë se pasi kryen intervenime tjera ndërmjet mjeku të onkolog, specialistit apo radioterapeutit dhe vetë pacientit, por një të nko ka rëndësi shumë madhe trajtimi psikologjik që për fatë të mirë në klinik të onkologjisë kemi edhe psikologun, i cili është vetëm një, por është i pamjaftushëm, do të kemi më shumë, dhe një pjesë të madhe të aspektit psikologjik, trajtimit pacientit, e bën edhe vetë mjeku i cili e përcjell do të pacientin, po jo vetëm, sepse mjeku do të ketë një parasysh e të ketë përballë ka një pacient me një smundje e cila kërkon një bashkëpunim shumë serios të ngushtë, por një të nko edhe du të kemi një qasje shumë pozitive edhe më antarë tjerë familjes, pasi që do të një person i smundë në familje, realisht është e gjithë familja e preokupuar dhe gjithë, sidomos të një shqiptarët, kur ne jemi shumë ngushtë lidhur me zveti dhe ato e përjetojmë si diçka pak më të ngushtë, më personale dhe atëherë duhet kemi edhe një trajtim edhe të antarëve, si dhe mos të bëhet fjalë për një nën, atëherë me bëva bashkëshortin dhe trajtimi dhe qanë bashkëshortit fëmive të cilët duhet të adinë do të për natyren, duhet të dinë të mirat e trajtimit dhe duhet dinë rëziqet edhe të trajtimit edhe efektet ansore të trajtimit të cilët mund të shfaqen gjatë mjekimit të asaj smundje. Doktor, me që informata, so kemi e dim paka shumë që simptomat e dukshme të kancerit të gjirit zakonisht nuk shfaqen shumë herët. A ka ndonjë simptom që shfaqet në fazat kritikisht të hershme, apo kjo mundet me u parandalu vetëm me kontrolat rregullta? Realisht nuk ka simptom veçantë. Ne nga përvoja përditshme kemi pa raste kur ndonjë femër na thot një nënon që më ka lëndu fëmia, më ka prek në gjim, ka dhimbje dhe kum shku te mjeku, edhe ka pas fatin që është zbulu dot një kancer i cili ka qenë stadin shumë të hershëm. Do të shenjat e hershme të kancerit gjirit janë të pavrejshme, do të nuk ka shenja në fillim, se smundja e gjenë vendin e veçantë aty, zhvillohet gradualisht dhe vetëm atëherë, kur fillon të aprish disponimin edhe jo konforin e shëndetit pacientit, atër ajo lemrohet të mjeku, pra nuk ka simptom të veçantë. Është interesant të themi se kove të fundit edhe infekcioni me COVID-19 ka bërë që ne t'i zbulojmë disa format të smundjeve malinje, kur pacienti ka shku dhe është trajtu për infekcion viral dhe ndërkohë duke bërë egzaminime shtes, ka ardhë në përfundim që ai vunë edhe nga një smundje tjetër. Dhe nuk është, do të është një numër relativisht i vogël, por do të i mjaftushim që të na sugjeron se kontrollat e rregullta të mjeku dhe egzaminimet rutinore duhet bëhen në mënyrë të vazhdueshme. Kur është fjala për femrat, sidomos ato femrat cilët kanë predispozitë familjare, ato janë më të preokupuarat, ato janë më të predisponuarat për të smur. Kjo e bjen nëse një femër ka pas familje, do të qoftë nga ana babës, qoftë nga ana nanës, në një teze, hall, ose nanën e vetë, me probleme malinje, nuk do të thotë vetëm gjirit, por çfarë do smundje tjetër, atë është e rrezikuar për 5% më shumë që të fitojë do të smundje malinje dhe për këtë arsye kontrollat rutinë, siç është një ultrazë dhe një mamografi të bëhen në mënyrë rutinore. Edhe pse ne rekomandojmë që pas moshës 40 vjeçare, rekomandimet e fundit mendohet që pas moshës 45 vjeçare të bëhet një mamografi rutinore,
të secila femër edhe në këtë mënyrë të shifet se çfarë po ndodh me gjirin e asaj femre, do të a ka ndonjë ndryshim jo normal, pra është gjiri zhvilluar dhe a ka ndryshime tjera patologjike në gjiri, apo ka një zhvillim normal fiziologjik, mënyrë që ne, prapë ju themi, do të ta zbulojmë smundjen sa më herët, sepse kjo është në benefit shumë të madh për pacientin, trajtimi është shumë i lehtë, benefiti për pacientin është shumë i madh, edhe realisht pacienti e mbijeton ose e kalon smundjen si një problem jo të madh. Edhe të dyja këto ekzaminime, doktor, mund të bëhen besoj edhe në kuadër të klinikës onkologjisë në QKUK, ndoshta si informat për gjithë. Po, bëhen në klinikë, kemi interesuar. Do të kemi segmentin ose kemi një shërbim në kuadër të onkologjisë, shërbimin e ultrasonografisë, që bëjmë dot ultraz të gjirit, ultraz të organeve tjera, sidomos të gjirit, kemi mjek të specializuar, po të kohëve të fundit kemi edhe ndihmë nga do të klinika e radiologjisë, e cila çdo ditë qënë nga një ose dy ekspert radiolog të cilët në kuadrë të klinikës onkologjisë bëjnë egzaminime radiologjike të gjirit, por egzaminimet radiologjike të gjirit bëjnë edhe në kuadrë të klinikës radiologjisë dhe çdo ditë është kabineti veçantë, pastaj se cila qendrë në rajonale ose spital rajonal ka ultrasonistët e vetë ose radiolog, por dhe qendrët mjekësisë familjare do të kanë ultraz dhe bëjnë do të egzaminime radiologjike të gjirit edhe të cilat janë me benefit shumë të madh. Është mëkat që kohëve të fundit nuk është duke punuar një mamografi mobile, e cila është ka qenë para 2-3 viteve do të ka bërë punë të mirë shumë, pasi që është shku në disa vende të thella të Kosovës, të cilat nuk kanë pas do të nuk kanë shku, nuk kanë pas një kujdes më të veçantë për shëndetin e vet. Edhe përmes asaj mamografie mobile kemi të dhëna që nga ata ekspertë që vjen marrë me atë problematik kanë zbulu disa femra të cilët realisht nuk ishin zbulu kancerin derisa ai t'i zhvoj madh ose derisa ai kishte me dhënë simptomet veta apo të kishte me kalu stadin e 3-4. Dhe kjo ka rëndësi shumë të madhe, pasi që një jetë, një pacient nëse identifikojmë në stadin e parë e pështojmë një jetë. Dhe kjo është shumë me vlerë. Doktor Majerit, i përmendët rastet e prekura me COVID-19, sa në më një situatë me cilën po përballemi për më tepër se një vit e gjysëm. Cili është mendimi juaj profesional? A duhet të vaksinohen personat të cilët janë të prekur nga kanceri i gjirit apo çfarë do forme tjetër e kësaj sëmundje? Po, do të ne këta pacient me kancer i ndajmë dy grupe, ata të cilët janë duke u mjekuar në intensive, qoftë me mjekim medikamentos, pra me kimioterapi apo forma tjera të mjekimit onkologjik dhe mjekim e rreze, të cilët nëse janë dhe pacientët cilët ne i kemi në follow-up ose i ndjekim, kanë kancer po e kanë kaluar dhe tash i përcjellim me analiza ose mund të kenë nëse është fjala për kancer gjirit kanë do terapi hormonale. Të ata cilët janë në follow-up dhe terapi hormonale rekomandohet të bëhet vaksinimi pas një hezitim, përpos që të bën disa analiza rutinore, siç është përcaktohet ndoshta vlera dedimerit, CRP-s dhe një rentgen i mushkrive dhe me një konsult me një pulmolog, pastaj të vije deri te do rekomandimi sakt se a duhet apo jo, po gjithsesi duhet të vaksinohen, por ne kemi shkuar një hap përpara duke i zbatuar rregullat e organizatave botërore shëndetësisë dhe rregullat ose rekomandimet e shoqatës onkologëve evropian dhe amerikan, të cilët thënë edhe gjatë mjekimit onkologjik, pra gjatë kimioterapisë në raste të caktuara ne mund t'ia shtyjmë për disa ditë kimioterapinë dhe do të më qenë se merren cikle të rregullta 3 ose 4 javore dhe mund të jepet do të bëhet vaksinimi dhe pastaj për disa ditë të pushej pacientit të rikthehet cikli të rregullat mjekimit pa ndonjë rrezik për shëndetin e vet. E rëndësishëm, doktor, në këtë drejtim është edhe pjesa e rritjes së vetëdijes e ndërgjegjësimit të popullatës në përgjithësi për mënyra se si të parandalohet kanceri i gjirit. Sa mendoni se është bërë në këtë drejtim në Kosovë? Fakti që ne zbulim kancer të gjirit stadin 0-1-2 do të është bërë, por nuk është bërë aqë sa duhet. Jo vetëm Kosovë, por në asë një vend tjetër, asë të Balkanit, asë të Evropës. Kjo akoma lënd për të dëshiruar, duhet bërë shumë atepër, por prapë se prapë kampanjat të cilet meren nga organizatat të ndryshme të cilet meren me ngritjen e vedijes për kancer të gjirit, si që është
ka Jeta Vita ose Renesanca, janë disa organizata që merren sidomos me kancergjit, kanë bërë që të ngritet vedia, të sensibilizohen më shumë qytetarët e Kosovës, të bëjnë kontrolla më të shpeshta të mjeku, sidomos për gjirin, dhe në këtë mënyrë ne kemi bërë, kemi arritur që këto dy vite të fundit të gjejmë një numër më të lartë të femrave në stadin e parë dhe dytë smundjes ose në bazë disa dhënave tona që kemi statistikore, gati së sot i kemi 50-50% do të 50% të identifikohen të rasteve me të reja me kancer gjirit stadin e parë, dytë dhe 50% stadin e tretë, katërt, përderisa viteve më përpara ka dominu mënyrë dukshme do të identifikimi rasteve stadin e tretë, katërt që kanë qenë mbi 60-70% dhe kjo pak është zbut që është shumë mirë, po duhet bëhet edhe më tepër mënyrë që pacientët, qytetarët e Kosovës ose femrat i gjejmë në stadin 1 ose 2 dhe në këtë mënyrë pastaj smundjen ta vëmë kontroll dhe ta trajtojmë shumë më lehtë. Doktor, faleminderit shumë për gjitha këto informata shumë të rëndësishme që ndoat me ne edhe shikuesit tonë. Faleminderit që ishte krasi. Të nderuar shikues, ishte me ne doktor Ilir Kurtiçi, drejtori klinikës onkologjisë pranë ÇKUK-s, e tani vazhdojmë me një storie që flet pikërisht për gjendjen aktuale në këtë klinik, se cilat janë analizat të cilat bëhen për kancerin e gjirit dhe ku mund t'i bëni ato. Gjitha këto i kuptojmë përmes materialit në vazhdim. Pacient të prekur nga kanceri u trajtua në klinikën e onkologjisë në dy vitet e fundit. Derisa vetëm në vitin 2021, në 8 mujorin e parë, numri qytetarve që kërkuan trajtim në këtë klinik ka arritur në 802. Mirë po, si ndikoj pandemia të qytetarët që kishin edhe këtë sëmundja. Doktor Arben Bislimi, onkolog dhe kryetar i shoqatës së onkologëve, ka thënë se virusi COVID-19 nuk kishte ndonjë ndikim të madh tek të prekurit me kancer e ai tregon edhe arsyen pse. Sidomos kjo vale e fundit e kanë nxjerrë në sipërfaqe që shumë pacientan edhe janë trajtu, domethënë nga smundja me virus, por është interesante për shkak se edhe pse dihet se pacientët malinj me smundje malinje kanë imunitet të kompromituar në një formë, qoftë për shkak të terapisë, qoftë për shkak të vetë smundjes, dhe pritshmëritë kanë qenë që të kalojnë më keq, më thënë si ecuri, si dekurs, por faktikisht shumica prej tyre nga Covidi nuk është që kanë kalu edhe shumë keq të pas parasysh edhe së mundin bazë. Në këtë klinik trajtohen edhe rastet me kancerin e gjirit, e numri këtyre rasteve nuk është i vogël. Me kancer gjiri të evidentuar për 6 mujore në partë të këti viti, afërsisht 200 pacient, në thonë si rastet të reja që ne i kemi evidentu. Vitin e kaluar kanë qenë dikon rreth 350, kështu që edhe këtë vit po mendoj që aty do t'jemi me shifët dhe në fund të vitit kalendarik. Deri sa pacientët janë shprehur të kënaqura me trajtimin që ju bëhet, ato kanë treguar edhe se a kanë qenë të prekur nga COVID-19 dhe a janë vaksinuar akoma. A për nga të rikon që sa ku e në shtrime në spital? Nja jemi që 13 ditë, unë jam që 2 javë. Qysh ka qenë trajtimi dhe rritë bashkë? Një shumë faleminderit për mjekve, për motër e për krajtve. A ka barat mjaftushme apo është dhe shumë mirë dhe me... Tërë në të mirët janë në këtë spital. A je kone infektume me COVID apo e ke kalu COVID-in? Jo, jem kone infektume që 7 mujë shumë. A të ka mundu? Bëllë, në spital për zarenit këm naj një mujë dhe gjallë. Që në 25 ditë. E qështë është trajtimi që po i bëhatë të prej mjekë dhe prej? Mirë është, kësim të hekë, mirë më kanë këqyrë, që 7 mujë jëmë bërë për atës janë. A ka pas mjaftu shëmë barna, apo të shdash në herë dhe me i blitat? Jo, vëllë, se këm blia si herë. A të është mirë jam, së përdi që më thonë. A e një kanë të infektu me virus? Ja, jo, unë ja. A e një vaksinu? Jo, mos për mre mjeku me morë, në kësine dhe një mujë, ka thonë mëse merë. Unë jam në rëzatime. Doktor Bislimi ka treguar edhe për moshën mesatare të personave me kancer që trajtohen në onkologji. Mosha mesatare cilët prej 25 dhe 55, dhe më thonë mesatare aty rrët 50-qit, por nuk ka regullë këtu, dhe më thonë, gjdo person i
kushtimisht i gjenisë femrore është faktor risku, është atakuar, mund të atakuar nga këtë sëmundje, por jo vetëm femrat, edhe meshkut në 1% është shumë vogël, diku 1% sepse kemi paciente edhe nga gjenia maskullore. Një problem tjetër megjithatë jo i shpesht është furnizimi me medikamentet përkohëse për trajtimin e kancerit. Ka raste kur barra për një pjesë të trajtimit të ju bie edhe pacientëve. Po dihet se ne këtu në klinikën tuaj funksionojmë kryesisht përmes një liste esenciale, një liste të medikamenteve e cila furnizohet përmes linjave, të më thonë Ministri Shëndetësisë e tjera. Kemi pas ngecje her pas here, më thonë, unë mendoj se furnizimi në klinikën tonë duhet të jetë gjithmonë maksimal, sepse mjafton për këta pacient që është e kanë si sëmundje, si barë, por edhe pastaj të vetë familjarëve barra financiare e furnizimit me medikamente. Ani pse niveli i lartë i profesionalizmit nuk mungon, po thuaj se asnjëherë në këtë klinik, doktor Bislimi ka thënë se ka momente kur edhe ata ndikuhen emocionalisht nga rastet që trajtojnë. Ne vazhdimisht atakohemi, në qenë se atakohemi me një faforme, po e them. Vazhdimisht jemi në e kemi këtë ndjeshmëri të çdo ditë, për shkak se punojmë çdo ditë me këta pacient. Dhe normalisht edhe ne jemi njerëz dhe rasti nga rasti dallon, edhe pse mundohemi ta ruajmë atë subjektivizmin, por gjithmonë kur të vjen një pacient në një moshë më të re, gjithmonë ke një ndjeshmëri më të lartë ndaj tij. Por çka bëjmë, domethënë ne mundohemi të japim më të mirën, mundohemi t'i ofrojmë atë çka dimë dhe mundemi, edhe të tjerat pastaj vinë dal nga dal. E përveç kësaj klinike, një laborator ku realizohen një numër i madh i analizave për kancerin është laboratori OLIV. Nëse dëshironi një rezultat të shpejtë dhe të sigurt për dyshimet që keni, atëherë sipas biokimistës së laboratorit OLIV, Vlora Kutllovsi, këto janë analizat që mund të kryeni këto. Ne në këtë laboratorin OLIV punojmë disa prej analizave që quhen, sidomos të sëmundjet e kancerit që quhen edhe ndryshe si tumor marker. Tumor markerët janë për nga natyra janë substanca kryesisht shtuese proteinike që prodhohen nga qelizat kancerogjene apo edhe si përgjigje e indeve të cilat përfshihen nga kanceri. Njëherit, do me thonë, punohen për ndimist në diagnostifikimin si dhe për cjelljen e trajtimeve të gjatë nëse veç vjen diri të diagnostifikimi i sëmundjeve. Do me thonë, nuk jemi, tumor markerët nuk janë e vetëm janë me to që përcaktohen, po është si ndimis e përcaktimit të diagnozës karcinomave. Ne në laborator kryesisht përshkak të përhapjes më të shpesht të karcinomat të zakonisht të gjinia femrore, që i kemi karcinomat e gjirit, kemi shumë kërkesa për të CO-n dhe 15-3-shin, CO-15-3-shin, ndërsa të karcinomat të ovareve kemi edhe CO-125-shin edhe 72-4-shin. Ndërsa të karcinomat për shkak të gjinis, do me thonë, gjdo heri referohemi edhe gjinis, të mashkujt kemi AFP-n që frekuentojnë më shumë pacientat dhe beta ACG-nësi dhe prostatën të PSO-an dhe fri PSO-an. Mirë po nuk do të thotë që s'kemë kërkesa dhe nga këto tjerat, mirë po mbasisht prej shtrirje se si është edhe kërkesat e pacientat. E është shoqata e grave kundër luftës së kancerit të gjirit, Renesanca, e cila vit për vit bën aktivitete me qëllim të ndërgjegjësimit pikërisht për luftën kundër kësaj sëmundje. E shohim bashkë materialin në vazhdim që na tregon për aktivitetet që realizon kjo shoqatë dhe gjithashtu edhe një histori mjaft motivuese të një prej pacienteve e cila ka luftuar me sukses kancerin e gjirit. Sa herë që fletë për këtë pjesë të jetës, me zi që i mbajnë lëtët. Mirë po, Aida Mashkulli 3 vite në përbalje me sëmundjen e kancerit luftoj fuqeshëm. E falë kësoj, 57 vjeçaria, sot është një ndërmbjetueset e kancerit të gjirit.
Megjithatë, ajo e kujton si të ishte sot ditën kur pasë kishte diçka në gjoksin e saj dhe për këtë nuk i tregoi askujt për disa ditë. Po, ajo ditë në realitet unë para disa ditë e kuptova, e pash që kam diçka, një farë shenje në gjoks. Edhe nuk i lajmërova askujna, vetë ashtu një 2-3 ditë kam qenë me stresume jo, po në mendime ma shumë. Po një ditë në bisedë me motrat, pikazë e qështu qështu. E gjatë gjithë kohës, ajo bati mbështetje të madhe nga familja e sajt e cilët asnjëherë nuk e lanë vetëm. Të them të drejten, ato kanë qenë ma shumë të sqetsuara se unë. Unë fort zarikun pas mbështetset, ato si mbështetse, një ashtu edhe shokun. Krah me mu kanë hecë dhe ata në çdo analiza, në çdo vend ka kam shku unë edhe ata i kam pas mas meje. Asë njëherë nuk më kanë lanë vetë, ashtu që edhe shumisën e stresit e të menduarit në kancer ose në smundje, nuk më kanë lejuar të mendoj. Gjithmonë afër meje, afër me bisedat të tjera, të masi, po unë kam qenë e vedishme që ato po mërziten ma shumë. E shifsha që u largoshin nga unë, i fshishin sytë me lotë që i kishë. Qka është më e rëndësishmja shpresat për jetën, asaj nuk i humben asë njëherë. Jo më bështet edhe të Zoti, thosha në rrasë e ka shkrujtë, s'kemi qa me bo, ajo që është e shkru me të ndotë të ndollë, po pozitive kam qenë, nuk kam mendu që do të ndodhë diçka keqë. Pasi e mundi së mundjen dhe u shërua plotësish, thotë se ndihet shumë e lumtur dhe se nuk dëshiron të përmend më së mundjen që kishte. Ndihem shumë e lumtur, edhe shkoj gjithmonë ka ajo që mos ta përmend më atë që kam qenë mbijetuar apo diçka. Pas një viti në përballje me këtë sëmundje, ajo u antarësua në shoqatën Renesanca për përkrahjen e grave në luftë me kancerin e gjirit. Drejtoresha Renesancës, Violeta Pirana, ka treguar se kur është themeluar kjo shoqatë dhe cilat janë aktivitetet e saj. Shoqata funksionon, shoqata Renesanca, shoqate grave në luftë kundër kancerit të gjirit, funksionon prej vitit 2017 dhe vazhdon të funksionoj, e mbulon të gjithë regionin e Kosovës, të gjitha qendrat. Po aktivitetet i kemi kryesisht të rregullta, që kemi një donacion nga një shoqat po ashtu e kancerit të gjirit Gjermanis, dhe ata çdo vjet neve na furnizojnë me pajisjet elementare të cilët nevojiten për pacientët e kancerit të gjirit të cilët ju bëhet mastektomia e gjirit. Ato janë protezat eksternale dhe brusfalterat, por ne ashtu edhe parukët. Ajo tregon se si kjo shoqat është rritur vazhdimisht me kalimin e viteve. Shoqata jonë prej 2017, kur është formuar me 23 antarë, me pacient kancerit gjirit dhe familjarë të tyre, të cilët kanë mbështet këtë formim. Dhe tani shoqata ka një numër të madh të regjistruar në shoqat, numëron ndoshta më tepër se 300-350 nga tërë Kosova. Dhe aktivitetet kryesore të cilët i kemi është ndërgjegjësimi i shoqërisë për të parandaluar dhe për të zbuluar sa më herët kancerin e gjirit, sepse në Kosovë kryesisht dominon mosha më e re dhe mjekët gjithni insistojnë që kontrollat rregullta parandalojnë dhe zbulojnë më herët kancerin e gjirit. Me zbulimin e hershëm, atë shpëtohet edhe jeta. Zonja Pirana ka rëfyer edhe një fakt shqetësues që ka vërejtur viteve të fundit përderisa merrej me udhëheqjen e kësaj shoqate. Prej fillimit të shoqatës, faktikisht prej fillimit të furnizimit me këto pajisje, me paruke, me këto proteza eksternale, unë kam vërejtë se ka edhe mjaft të moshave të reja, ajo ka qenë shumë shqetësuese, por shihet edhe se çdo herë rritet edhe numri i pacientëve në moshë të re. Kryesisht mosha të atakuara janë për mbi 48,
deri 56 ashtu mosha, po ka edhe mosha më të vjetra, kryesisht janë këto moshat e mesme. E përfond edhe vetë drejtoresha Renesancës si mbijetuese e kancerit të gjirit ka një mesazh. Kanceri më nuk është vdekjeprose, por kanceri është si edhe smundje tjera kronike, duhet të jetojmë edhe të mësohemi se fjala kancer më nuk do të thotë vdekje. Të ndëruar shikues të Doktor Plus, ishin këto të gjitha materialet për këtë emision. Ndërkaq emisionet e plota, mos harroni i gjeni në kanalin zyrtar të InfoKus në YouTube dhe gjithashtu takimin tonë të radhës mos harroni të dielën tjetër në ora 11 në Klan Kosova. Mirupafshim. Është i njohur si emër dhe punon në 7 ditë të javës. Është laboratori Olive. Ju mirëpret çdo ditë nga ora 7 deri ora 20. Në Olive kryen të gjitha llojet e analizave të gjakut përmes aparaturave më moderne dhe stafit më profesional. Jemi në laboratorin më modern në Kosovë. Ky është laboratori Olive. Beso në më të mirat. Olive.